Duat ju mirë pres në ditën e 7 të studimit ton mbi rizgjimin dhe ungjillizimin. Në takimin e sotëm, unë duat ju flasë për rolin e dishepullizimit në rizgjim, dishepullizimi në ungjillizim. Unë mendoj se kjo është një nga arsyet më të rëndësishme pse nuk kemi rizgjim. Shumë njerëz më pyesin, semi, unë jam lutur për rizgjim dhe duat të shoh Perëndin të dërgoj rizgjim. Përse nuk ndodh kjo? Ne e dëshirojmë atë. Më lejonit ju bëj një pyetje. Pse do ta derte Zoti frymën e ti, nëse nuk do të kishte kush ta mbante atë? Dëgjoni, Jezusi foli një herë për këtë çështje. Ai tha, nuk mund të shtini verën e re në kacek të vjetër, sepse kacekët e vjetër çahen dhe ju e çoni dëm të gjithën. Pra kur Zoti derdh verën e frymës së ti, duhet patjetër të jetë një kacek që të mund ta mbajë atë. E me fjalë të tjera, nëse njerëzit do të vinë te Krishti dhe ne do të shohim të korra të mëdha, atëherë duhet të ketë vend për ato të korra të mëdha. Dhe çfarë vendi është ai? Vendi është dishepullizimi. Unë kam predikuar në Egjipt. Shumë njerëz habiten kur e dëgjojnë këtë, por takimi më i madh ku kam predikuar ka qenë në Egjipt. Unë u predikoja 150.000 njerëzve çdo natë. Tani ne përdorim teknologjinë për ta bërë këtë dhe atje kishte rreth 650 vende ku njerëzit shkonin dhe më dëgjonin kur predikoja përmes videos. Dhe ne patëm mijëra njerëz që erdhën te Krishti në atë vend, ku popullsia dominohej nga muslimanët. Dhe Zoti lëvizi në mënyrë të fuqishme. Por një nga gjërat pse ndodhi ajo dhe një nga arsyet pse Zoti punoi në mënyrë aq të fuqishme ishte sepse egjiptasit kishin grupe të vegjël dishepullizimi të përcaktuara, ku brenda 72 orëve çdo person që vinte te Krishti, ai prezantohej me grupin e vogël të studimit të Biblës që e ndihmonte atë të rritej në besimin te Jezu Krishti. Dhe Zoti veproi fuqishëm dhe arsyeja pse Zoti punoi fuqishëm ishte sepse ai mund t'u besonte atyre njerëzve me këtë kacek dhe dishepullizimi është ai kacek. Unë mbaj mend që sa herë që shkoja në Gjermani dhe isha pastor, shërbesa ime ishte kryesisht mbi ungjillizimin, por unë shërbeva për 10 vjet. Dhe shkova në Gjermani për të qenë pastori kishës Baptiste Han. Në atë kishë shkonte një komunitet amerikan ushtarak. Dhe në gjuhën gjermane fjala Han do të thotë gjel, nda ju bëra pastori kishës Baptiste Gjeli në Gjermani. Pa dyshim që ishin kohë të lavdishme ato. Dhe isha atje kryesisht me njerëz ushtarak dhe u dëshmoja atyre. Dhe ndërsa isha atje, unë mësova se njerëzit. Njerëzit pra vinin dhe iknin nga kisha dhe arriheshin njerëz për Krishtin, por dera e pasme ishte aq e gjerë. Sa njerëzit që vinin brënda, ata njerëz pra edhe dilnin nga jo derë. Dhe unë thash, çfarë nuk shkon këtu? Dhe dëgjova një burr që foli për dishepullizimin dhe një mëngjes unë ngrita dhe thash, nëse ka ndonjë burr këtu që kërkon të flasë dhe të ecë me Zotin, unë kam për t'i mësuar atë që unë di. Dhe nëse ka ndonjë zonjë, gruaja ime do ta bëj dhe ne lam një takim. Dhe unë fillova takime të enteve në mëngjes me rreth 20 burra. Gruaja ime takoi me 20 gra. Dhe ne filluam të ndani me ta dhe u mësonim atyre se si të kalonin një kohë të qetë, se si të ecnin me Zotin, se si të lexonin Biblën, të studionin atë. Thjesht disa gjëra bazë të krishterimit. Ata burra filluan të rriteshin dhe ato gra filluan të rriteshin. Dhe kur kjo ndodhi, plani ynë për ungjillizim ishte thjesht që ndërsa njerëzit rriteshin në Krishtin, natyrshëm ata, mbase duhet të them se në mënyrë të mbinatyrshme, ata ndanin besimin e tyre të Krishti me të tjerët. Ndaj ndërsa ata rriteshin në Zotin dhe nisën të ecnin me Perëndin, ishte mjaft e natyrshme për ta që të ndanin besimin e tyre te Jezusi me të tjerët. Ndaj miqtë mi, unë dua t'ju inkurajoj që të bëheni më së pari një dishepull, të filloni të rriteni në ecjen tuaj me Zotin. Ndërsa rriteni, merrni disa njerëz përreth jush, veçanërisht besimtarë të rinj dhe u mësoni atyre se si të ecin me Zotin. Sepse ndërsa ju e bëni këtë, kjo është ajo që Bibla e quan shërbesë në shumim. Në fakt dëgjoni, në librin e veprave ju shtuan shumë vetë kishës, Bibla përdor këtë lloj terminologjie, por ajo arrin në një pikë u thotë dhe fjala u shumua. Dhe ndërsa ne ndërtojmë pra këtë kacek dishepullizimi, fjala do të shumohet. Dhe kisha u rrit jashtë zakonisht shumë, sepse ne filluam ta shihnim fjalën e Zotit të shumohej në jetët e njerëzve. Ky është dishepullizimi. Ju bëheni të ngjashëm me Krishtin dhe i ndihmoni të tjerët të bëhen të ngjashëm me Krishtin. A do ta bëni këtë?